vërtet turistike apo, do në si që për shumë më kryojët ideja tani më kujtua Bylisi, i cili vazhdon, do në të konsiderohet një apendiks, mund të ketë një përqindje të jashtë zakonshve të shqiptarve do në që nuk e din edhe se ku bie dhe ndoshta dhe nuk e kanë vizituar. Pavarësisht është një perle vërtet. Po, Bylisi është vërtet perla, shumë e vërtet, po punës jemi nga epicentrat i lirë më të rëndësishëm, një qytet që ka fazat më të ndryshme, ka një teatër shumë të bukur, kemi Tempull Kisha, kemi struktura tamam të kulturës i lirë, një nga qytetet që përmendën edhe më bukur, po marrë dhe rastin e Finiqit që ne kalojmë gjithmonë ku shikën nëpër jug, pranë afër Bylisit. Nuk ka ndonjë tabelë treguese, sot është se muaj edhe rruga re, shpeshherë has nuk e njohim, poshtë Bylisit kemi edhe Klosin, pse plotësisht i lënë fatikisht në dorë të fatit. Nga anat e tjera, po themi, kemi edhe qytetin më të famshëm që është Hamantja, atje është tamam një aventurë. Pra në afër zona që i përket prefekturës Vlorës, po Bylisi është vërtet një perlë që shumica e shqiptarëve përveç kush e studion për kulturën ilire, as e ka idenë. Që është një perlë që edhe vetë, edhe nga shtetit janë, po themi, po përdorim një terminologji, janë edhe xhelos për këtë lloj pasuri që kemi, sepse është një sit me një potencial të jashtëzakonshëm, jo vetëm Bylisi, po edhe Klosi që ndodhet poshtë ose me emrin antikitetit Nikaj ose Nikea, kanë me vërtet një potencial që mund të arrijnë të zhvillojnë ekonominë e vendit, e fshateve, nga përmjet turizmit që shpeshherë ti duhet t'i njofësh duke u lidhur online, sepse shpesh-shpesh në Shqipëri mungon ajo që është gjë më e thjeshtë, një tabelë që tregon vendin që po ikën viziton, një sidomos kur vjen nëpër aeroporte, nëpër pikat kufitare, nëpër portet e Shqipërisë, një ajo që quhet që u quante një kohë një fletuese depiliant, një thjesht një banner që i sponsorizon këto site që edhe vizitatori, turisti ti di edhe ti vizitoj edhe ku të informohet cilët janë aktivitetet, kemi përmendur hotelet, po shpeshherë hotelet shqiptar nuk japin si shërbim një pikë e informuese ose organizimet e vizitave të këtyre sitave, që shpeshherë duhet lidhesh me disa kompani turistike që të shkojnë nëpër këto sitet. Por ne kemi këto sitet që janë vërtet perla të jashtëzakonshme, nuk kushtojnë shumë as biletat, që mund fatikisht të vizitojmë edhe siç e përmenda fillim, më e bukur se ne kalojmë pranë këtyre siteve, edhe se kemi idenë që këto site të ekzistojnë edhe që janë të vizitueshme. Kush do t'i promovojë këto? Fatikisht në Shqipëri. Duhet jetë faktikisht vetë institucionet, para të fare që duhet t'i promovojë, duhet jetë vetë faktikisht institucionet publike shqiptare. Institucioni këta ka si detyrë, jo vetëm t'i mbaj, të investoj që të zbulojnë këto site, por edhe t'i promovojnë. Duhet jetë institucionet në përtakimet që bëjnë në për praktikisht me kryetarët e bashkive, me kush merret me turizmin, duhet të jenë edhe vetë banorët e vendit, hotelet që kanë